përshëndetje miq. Ky është një meditim për të shëruar fëmijën e lënduar, për të shëruar mungesën e dashurisë së vetes tonë dhe problemin e negativiteteve të saj. Le të fillojmë duke mbyllur me nga dalë që tuaj dhe me në një frymëmarrje të nga dalë dhe të thellë. Merë përsëri një frymëmarrje të thellë e të nga dalë dhe lejoje veten të ndjesh që çdo gjë të filloj me një qetësi të mendjes dhe të trupit tuaj. Dhe duke dëgjuar zërin tim, në fillim ju do të dëgjoni diçka që unë do të bëj të ditur, pak informacion lidhje me fëmirin ton të lënduar dhe më pas do të fillojmë me meditimin për të shëruar atë. Disa prej nesh u rritën me prindër dhe kujdestarët tanë. Ata na rritën dhe na dhanë mënyrën e tyre të dashurisë, si ata e dinin vetë. Ata bënë më të mirën e tyre, por gjithsesi dëmi i pavetëdijshëm na bëri që këtë mënyrë ta shfaqim ne, si të rritur. Kur ne fillojmë të pyesim nëse ishim të dashur, kur pyesnim përse miqt dhe familje e partnerit ose të tjerë na trajtonin keq, ne nuk e dinim, sepse ne asnjëherë nuk kemi pas dëshmitar të kufive të shëndetshëm. Ne nuk e kemi ditur si të kujdeseshim për vetin tonë, si të ndalonim atë, kështu që ne ndjeshim të mbërthyer, të humbur, ose të vetmuar, pa shpresë. Ne mund të jemi rritur me dëshirën për aprovim, ose kemi jetuar e pritur për shumë kohë që ne të merrnim e të ndjenim aprovimin nga prindrit tanë. Por ata me të vërtet nuk dinin si ta jepnin atë. Kështu që ne u rritëm si të rritur, jo të shëndetshëm. Si fëmijë, ne i duam prindërit tanë, e duam admirimin dhe pranimin e dashurisë tyre, por shumë nga ne nuk i morën këto gjëra dhe prandaj si të rritur ne ndjejmë që diçka me ne mund të jetë e gatueshme. Si, duke thënë vetes, ne jemi të lënduar, ne jemi jo të dashur, jo të vlefshëm, jo të pranueshëm. Por të gjitha këto, ne kemi mbajtur të fshehura mbas maskës me qëllim që bota ose shoqëria nuk do ta zbulojë. Se si, ne me të vërtetë ndjeheshim, ne pretendonim se ishim okay, ne qeshnim ku ndjeheshim pak të shëndetshëm dhe atëre ku ne nuk ishim frikë. Por tani, me këtë meditim, ne do të programojmë të gjitha këto programimet e gabuara. Ne do të pranojmë këta fëmijë, ne nuk do të fajsojmë askën. Ne do të lëmë këto energji të shkojnë, se nuk në shërbejnë, se nuk në ndihmojnë, me qëllim që të bëhemi komplet të shëndetshëm me vetë vetën tonë. Pra, dhe tani unë ftoj që le të fillojmë shërimin e udhëzuar duke dëgjuar zërin tim, me qëllim që të transformojmë dhe të jetojmë në paqe, të duam veten tonë dhe të gjitha gjërat që ne na mungojnë si fëmijë. Pra, le të fillojmë. Merr një frymëmarrje të thellë dhe në mendjen tuaj shpirti mrekullueshëm do të shkoni pikrisht në kohën kër kemi qenë fëmijë, atje ku ju jeni rritur si fëmijë.
dhe kur të mbërrini atje, ju do të shihni një dritë të mrekullueshme që vjen tek ju nga qielli. Kjo vjen nga një burim kaq I lartë. Ju nuk mund ta shikoni nga ajo fillon. Kjo dritë shpirtsa juaj, është drita juaj, kjo është drita që është lidhur me vetveten tuaj të lartë. Kjo dritë që është e vërtet dhe e shëndetshme, dhe që përfaqëson versionin më të lartë të shëndetshëm tuaj. Që ju të bëjnë ky person, ju ftoj, që sipër pjesës së kokës, ju duhet të lejoni, të fusni dritën, këtë dritën mrekullueshme, dhe duke marrë me çdo frymëmarrje, ju do të ndjeni këtë dritë e cila ndriçon çdo qelizë të trupit tuaj. Ndjeje këtë dritë, ndjeje këtë energji që ju mbush. Dhe tani unë ftoj që këtë dritë, duke ardhur poshtë këmbëve, lejoje që kjo të ngjitet në për këmbët tuaja. Kjo dritë vjen nga toka, e cila do të futet dhe do bashkohet me dritën që vjen nga maja e kokës, pikërisht. Kjo dritë që vjen për mes jush në lartë, lartë në qiell, në qendër të tokës. Ngjini zemrën tuaj të hapur, ku e vërteta vjen dhe ju mbush. Ju nuk keni nevojë të dini cili udhtim është, por të dini që po vjen tek ju, është juaja, që ju do të zbuloni ndërsa ne vazhdojmë këtë meditim. Kjo është vetja juaj e shëndetshme, e rritur, një version më shëndetshëm e ju. Ngjeje atë, zotroje atë, është juaja. Në këtë moment ju do të shkoni në kohën tuaj të fëmijërisë, ku një mos funksionim i programuar ose i lënduar filloi në fëmijërinë tuaj, ku ju fillua të ndjeheshit të hutuar dhe humbitë identitetin tuaj të vërtet. Dhe leju e veten si një rritur shëndetshëm të tregtoj në të kaluarën. Ju do të ndjeni e shikoni veten tuaj duke u futur në të kaluarën e fëmijërisë, e cila do të ndalet në kohën e duhur. U thonë këtë kohë, kujto, kjo është larkë tek shtëpia e fëmijërisë. Ecë deri te dera që është para teje, hape dera dhe në anën tjetër ju do të shikoni veten tuaj dhe një tjetër fëmijë. Dhe tani shikoje këtë dashuri të vogël, të bukur, të pafajshëm. Çfarë po bën këtë fëmijë më shumë se sa ju? Merrni kohë me të. Nuk ka nxitim. Vetëm bashkoje dhe thuaj: "Alo, pyet atë nëse ju mund të afrohemi dhe tregoj atij se ju jeni I rritur dhe I shëndetshëm, I sigurt dhe ju jeni I dashur." Lejoj atë dhe që të përgjigjet si do që të dëshëroj, se ne nuk kemi gjykim. Bëj të ditur dhe thuaj që e falni për çfar ka ndodhur në atë, që ju do të doni të ishit me të, por ju duhet të punonit, por ju jeni këtu tani për të mbrojtur atë, ta doni atë pa kushte, ta vlerësoni atë dhe ta mbani atë të sigurt. Lejo e fëmijën të përgjigjet, e merë kohë me të, bëj dialog me të. Çdo gjë që të thot, dhe bëje, lejoje, dhe çdo gjë për të, ju të e pyesh një atë nëse do një përqafim, ose një puthje, ose një çdo lloj dashurie. Merë sa minuta tani, të bësh një dialog dhe lidhu me fëmijën tuaj. Jepi vlerësimin e dëgjoj atë, në qofë se ata janë të qetë, të jesh prezent dhe dërgo dashuri nga zemra juaj për këtë fëmijë. Thuaj që është një fëmijë vogël, I ëmbël, I dashur dhe pikërisht këtu, në këtë moment. Shikoje këtë fëmijë
vërej pa fajsin e këti fëmije të mrekulueshëm, ku në rrugën e botës arsaj kohë, ata kanë patur më shumë shpres budalëqe për tjetuar. Por atë shfar ata kishin nevoj ishte dashuria, ku vitë shëndetëshëm, miratim. Por prindrit e tyre nuk i patën këto, ata patën gjithashtu çështjet e tyre, dhe ata nuk mund t'i bënin këto. Por ky fëmijë pafajshëm duhet të programonte besimet e mendimeve rreth vetes së tij, rreth marrëdhënies, rreth çfarë dashuria është. Por si mund të jetë që ky fëmijë nuk është i dashur, i vlefshëm ose i papranueshëm? Kjo gjitha nuk është e vërtetë. Jepi fëmijës leje që gjithçka nga këto t'i largoj pikërisht tani. Ndërkohë, tregoi fëmijës këtë: i dashur, i vogël, i ëmbël, unë ju dua, ju jeni gjithçka për mua, ju mund të bëni çdo gjë në jetë, unë ju mbështes ju, unë ju shikoj ju, unë ju dëgjoj ju, ju jeni i veçantë, pikërisht, sepse ju jeni ju, unë do t'ju mbroj e do t'ju mbaj të sigur. Çdo gjë tjetër që ju ndjeni, ju duhet t'ja thoni fëmijës juaj, bëjni pikërisht tani dhe thuaj fëmijës. Çfarë ju keni nevojë të dëgjoni? Çfarë ju doni të dëgjoni që nuk e keni dëgjuar kur ju urritët? Tani, korrigjoni disa nga programet e gabuara për këtë fëmijë të dashur, të vogël. Dhe thuaj, i dashur i vogël, të qenit në nevojë nuk është e njëjta gjë me dashurinë. Mos u kujdes për prindrit e tu, ju nuk jeni përgjegjës për ata, ose për emocionet e njerëzve të tjerë. Duke i mbajtur të lumtur, ju do të kushtoni vëmendje emocioneve tuaja, nëse prindrit duan që ju të kujdeseni për ta emocionalisht. Kjo nuk është e shëndetshme. I dashur i vogël, mos e ndryshoni veten, se kush ju jeni, për kërkën, ju jeni perfekt si ju jeni, dhe unë ju dua, ju dua. Pra, nga tani, i vogli, i ëmbli, i dashur, unë do t'ju mbroj ju, unë do t'ju vlerësoj ju, për gjithçka. Që ne të gjithë kemi nevojë të rritemi dhe të jemi të rritur të shëndetshëm. Kjo është çfarë të rriturit e shëndetshëm bëjnë për fëmijën. Të më falësh që askush nuk e bëri për ju, unë do t'a bëj këtë për ju. Ju jeni i dashur, i papajshëm, guximtar, i qetë, i vlefshëm, dhe më e rëndësishmja, ju jeni kaq i dashur. Dhe tani ju duhet të dini se prindrit dhe kujdestarët tuaj projektuan të gjitha lëvizjet e tyre tek ju dhe ti i more. Dhe këto i shfaqen në jetën tënde si rritur. Prandaj, ne do t'i korrigjojmë ato dhe thuaj, i dashur i vogël, duke menduar se kjo është ajo që duhet të bësh për të qenë i dashur, por kjo nuk është e vërtetë, sepse çfarë ti more nuk ishte juaja, dhe tani ne do t'i lëmë të shkojë. Unë t'i jap leje të kujdesesh për veten tënde dhe jo për prindit dhe kujdestarët tuaj. Ju jeni special, ju jeni mrekullueshëm, i prekshëm, dhe ju duhet ta mbani mend. Unë ju dua, unë dua gjithçka për ty. Unë do ju mbroj ju dhe unë do t'ju mbaj ju të sigurt. Dhe tani, unë ju lejoj dhe luftoj që të imaginoni që ju keni një zinxhir para trupit dhe ta hapni këtë zinxhir, dhe duke imaginuar që fëmia po vjen dhe po bashkohet me ju, duke i bashkuar duart së bashku, merrni një pulmonarje të thellë, pastruese, duke vazhduar rrjedhën e dritës në për ju. Pra në përmjetë saj pulmonarje, ti do ndjesh këtë dritë mrekullueshme që kalon gjithë selizat e trupit. Kjo dritë që po pastron këtë fëmijë të brendshëm nga të gjitha besimet kufizuese jo funksionale. Dijeni që në këtë moment, në këtë kohë, ky fëmijë i bukur ka një shans tjetër. Me një ndihmë dhe drejtim nga ju, vetja juaj e rritur e shëndetshme. Mendja juaj nuk e di nëse kjo po ndodh tani për të kaluarën, dhe imagjinata juaj në të vërtetë është gjithçka e njëjtë me mendjen, sepse nuk ka kohë.
proces e shërok të përmi të lindur dhe je pa tyre një fillim të ri, një shans të ri për të korrigjuar programet dhe besimet jo funksionale. Ky meditim në këtë dritë tash më ka filluar të ndryshoj brënda dhe të lejoj besimet të reja fuqizuese të dashurisë. Në këtë pjesë të fëmijërisë suaj të re, merë në një primëmarje të thellë dhe shko për para me kronologjin, lejoj atë për të çuar për para në hapsirën dhe kohën tuaj, aktuale. Dhe tani, merë për sëri një tjetër primëmarje. Dhe sa po të keni arritur në këtë hapsirë të mrekullueshme, në këtë kohë aktuale, dhe ta ishni atë nga hafati kohor. Pra, do të gjini që ju jeni e vërteta ju, versioni më i lartë i shëndetshëm juaj. Kjo dritë është ajo dritë, ku ju jeni diçka jashtë kësaj drite që përfshin të gjitha besimet dhe programet kofizuese. A nuk jeni ju, thelbi juaj, pra të zgjidhni dhe të lioni këto programe që të shkoni më lartë me veten tuaj të shëndetshme. Dhe kujtoni se ata që keni qenë nuk është gjë tjetër veç se dashurinë. Dhe tani ju do ta mbani mend këtë, që ju jeni dashuria e vetes tuaj. Shpirti mrekullueshëm, sa herë që keni nevojë për të, nëse ndjeni që duhet të riktheheni, ju mund ta bëni, por ju lutem bëni të pamundur të shëroni këtë fëmijë dhe ta bashkoni dhe të jeni një me veten tuaj të sotme. Dhe unë mendoj që me këtë meditim ju jeni pak të lehtësuar, dhe jo vetëm të lehtësuar, po ju jeni vetja juaj, sepse ju jeni një me të mirin dhe jeni në veten tuaj më të lartë. Dhe tani unë ju lejoj që pak nga pak të lëvizni dishtrin të këmbe, të duare, jepini trupit një lëvizje, dhe kur ju të jeni gati, hapni syt me nga dalë dhe kujtoni dhe mbani mend që kjo është pjesa më e mrekullueshme e shërimit të fëmijërisë suaj të lënduar. Dhe shpirti mrekullueshëm, jam e sigurt që ju do të bëni atë që është më e mira dhe do të lehtësoheni, do të doni veten më tepër se kur sot. Dhe me mua, mirëpafshim.